Muzika dhe vena një harmoni e përkryer është titulli me të cilin ka pagëzuar këtë vit violinisti Florian Blashi dhe ekipi organizatori Bienales Netët e Muzikës Klasike 2019 që u mbajt për 7 ditë me radhë në Durrës. Artisti mirë njohur në skenat ndërkombëtare tregon se këtë herë i është lënë më tepër hapësirë Shqipërisë, si për sa i përket instrumentistëve, ashtu edhe për veprat e përsjellura për të interpretuar. Ka ndryshuar pjesëmarrja e instrumentistëve, që gjithmonë më shumë janë instrumentistë shqiptar. Ka ndryshuar porositë e veprave. Kësa rale kemi numër rekord të veprave shqiptare, që janë në premierën absolute, që janë 7 vepra shqiptare në premierën absolute, një vepër spanjolle që është shkruar Enkas për festivalin, Enkas për këtë edicion. Dhe natyrisht është tematika, që tematikat mundohemi t'i bëjmë në çdo edicion tematikë të ndryshme. Para 2 vjetësh ishte tematika mbi muzikën e diktaturën, para 4 vjetësh ishte tematika Spanja, një ultim në vendin e Cervantesit, para 6 vjetësh ishte tematika Durrës, 700 vjetë muzikë, etj. Pra, me gjithë se festivali është ndërë në një strukturë stabil që çdo natë ketë një epokë muzikore, në ata borë baroke, në ata klasike, në ata romantike, moderne, etc. Me gjitha te, bërëndërë atë këtyre neve të mjetë, do të ketë një fil lidhës të të gjitha neve të bërëndërë një tematikë të saktuar. Duke mos arruar të nënvizoj në diferencën e institucioneve, artisti Blashi flet me nostalgji dhe emocion për qytetin e ti, Durrësin. Durrës është qyteti im. Duke qenë qyteti im, këthimin në Durrës është këthimin në origin, këthimin e fëminis, aty ku kam kujtimi, ku kam njësi, ku kam familjen, aty ku rritë dhe aty ku natërish ku kam bërë shkollën. Aty ku ke bërë shkollën, ka një detyrim përveç se sentimental dhe detyrim moral. Pra ajo shkollën ka lanë shima, ajo shkollën ka formuar jo mu, por një brez të tanë, cilët janë tuk e punuar, janë tuk e jetuar me ati që kanë mësuar këtu, dhe natërish diçka du të kthej. Drejtori festivalit, kompozitori Hajk Zarjan, shprejt se në Durrës kjo aktivitet është mirë pritur në të gjitha edicionet e ti. Durrës duke qenë qyteti i kulturës, qyteti lasht, i ka përbalu për sukseset e këto situata artistike, edhe vendosur në këtë kontekst, qoftë edhe sistin, qoftë edhe pozicionimi, për kësa rada kemi pasur, fatë që jemi pranë detit. I ka dhe një sharm tjetër këti loj aktiviteti. Netët e muzikës klasike kanë marrjet që prej vitit 2003. Ky është edicioni i 9 të këti festivali, i cili ullë si parin në bromjene sotme në amfiteatrin e Durrësit.